Shiritat e Inuk janë larguar dhe në vend të tyre bashkia ka vendosur policët e saj. Ata ruajnë kioskën e paligjshme të ngritur prej vetë saj në zonën muzeale të Lezhës. Kjo ngjarje ka tërhequr vëmendjen e kësaj turiste franceze. Për të, ky akt është një skandal. Est très étonnant pour nous et normalement on ne fait pas ça dans les ruines. Nuk mund të ndërtohet kioska brenda rënojave. Kjo është skandaloze. Duhet i ruajmë rënojat. Një kiosk nuk ka kuptim. Dhe në Francë kjo nuk ndodh. Jo vetëm në Francë, por në të gjitha vendet europiane kjo nuk ndodh. C'est pas en France on ne verrait jamais ça mais Inuk nuk është shprehur ende për këtë ndërtim në zonën muzeale, ndaj përgjegjësi i monumenteve në Lezhë ka reaguar sërish. Ne kemi bërë një shkresë Inukut mbas rregullores së brendshme se ka parë kryqëzimi të drejtoria monumenteve të kulturës, se të reagojë dhe brenda 24 orëve Inuku ka vendosur shehitat. Duke qenë shehitat janë hequr, tani presim se Inuku vazhdoi të ndjekë kompetencat e veta. Ktu mbarojnë kompetencat e drejtorisë së rajonit të kulturës kombëtare Shkodër. Sot ka përfunduar edhe afati 5 ditor i përcaktuar nga Inuk për reagim nga bashkia e Lezhës. Por kjo kiosk vazhdon të qëndroj aty ku vendos ditën e premte. Jemi drejtuar Institutit Monumenteve të Kulturës këtu në Tiranë, nga ku drejtoresha e këtij instituti, zonja Arta Dollani, na ka thënë telefon se kjo çështje është ende në shqyrtime sipër.